Pagesat në përmjet sistemit bankar në euro ka më pësuar një rritje të fort gjëtë vitit që lam pas. Të dhënat e bankës së Shqipëris të regojnë se numri i transakcioneve të kryera për mes sistemit AIPS për pagesat në euro brenda vendit ka arritur në 229.000 në vitin 2023 ndërko që e njëjta gjë ka ndodur edhe me vlerat monetare të trasmetuara për mes këti sistemi. Banka e Shqipëri raporton se për periudën janar djetor të vitit 2023, janë kryer për mes këti sistemi pagesa që kapin një vlerë prej 4.1 miliard eurosh. Shifrat janë në rritje të dukshme, krasuar me vitin e kaluar, kur numri totali i transakcioneve arriti në 156.000. Këtë të dëna, konfirmojnë edhe faktin e sasi së lartë të eurove që qarkulluan në ekonomin shqiptare gjatë vitit të kaluar, duke bërë që euro të prek nivelin më të ullë të registruar në do njëherë rritja e numrit të transaksioneve në euro është një tregues pozitiv në formalizimin e ekonomisë, ndërsa një element që ka ndikuar në këtë drejtim është edhe ulja e kostove për këto transaksione. Vitin e kaluar, Banka e Shqipërisë vuri në funksion sistemin AIPS, i cili mundësoi kryerjen e pagesave në euro brenda sistemit bankar shqiptar pa tarifa shtesë nga bankat mëm. Ndërkohë, më herët transfertat kombëtare në euro bëheshim vetëm në përmjet përdorimin të logarive që bankat shqiptare kishin në bankat mëma, duke pasur kosto shtes që varionin nga 200 dheri në 300 euro për gjdo transakcion.